11 fëmijë me anomali urologjike do të operohen në qendrën klinike universitare të Kosovës. Financimin e këtyre trajtimeve kirurgjikale e kanë mundësuar komuniteti i shqiptarëve që jetojnë në Australi. Voglushi 2 vjeçar Granit Sulejmanin nga Mitrovica vuan nga një anomali urologjike. Për një intervenim kirurgjik të suksesshëm, familjes së tij do t'i duhej një shumë e madhe e parave. Por janë bashkëdhetarët nga Australia që kanë mbledhur donacione në vlerë prej më shumë se $60.000 për t'u ndihmuar fëmijëve kosovar në nevojë. Për këtë u është mirënjohës babai i Granitit Murseli, i cili është njëri nga ata që kanë përfituar në këtë rast. Operacioni ka qenë shumë i shtrejtë jashtë shtetit, duke i falënderu këta mjek tonë, gjithashtu edhe këta mjek australian, që i kanë ardhur në Kosovë dhe na kanë ndihmu shumë për këtë operime. Rasti i Granitit nuk është i vetmi, pasi do të përfitojnë disa fëmijë që kanë probleme të tilla. Kryesisht janë operuar fëmijët me anomali të lindura, të cilët kanë probleme me traktin urinar. Sot kemi kryer një operacion dhe pas gjysore do të startojmë operacionin tjetër, ndërsa në ditën e nesme po ashtu planifikojmë edhe 2 intervenime kirurgjike komplekse, ndërsa të premten do të kemi përsëri edhe 2 raste, duke përfunduar këtë gjatë gjithë javës me 11 raste. Ndërsa mjeku nga Australia që ka ardhur të asistojë në ÇKUK ka shprehur gatishmërinë të ndihmojë raste të tilla, por edhe të ndihmojë kolegët për t'u profesionalizuar në këtë drejtim. Dua të falenderoj shqiptarët që kanë mundësuar fonde që të vijmë këtu. Është një privilegj që të vijmë të punojmë sidomos për fëmijët që nuk kanë pasur mundësi që të kryejnë këto operacione këtu dhe se nuk kanë mundur të sigurojnë mjete për të shkuar jashtë vendit. Ky bashkëpunim i mjekëve nga Kosova dhe Australia, i filluar nga viti i kaluar, do të vazhdojë edhe më tej.